Kam hesht për shumë vite. Bota kalonte pa u ndalë, e unë e kam mbajtur dhembjen brenda. Unë isha në mesin e juaj, i heshtur, i fshehun, po tani ka ardhë koha me fol. Historia jem duhet me u ndëgju për drejtësi, për të vërtetën, për shërimin tim dhe të gjithë atyre që vuajnë në heshtje. Kjo është një thirrje për me thy heshtjen. Ne nuk jemi vetëm të mbijetuar. Ne jemi ata që ngrihem, kërkojmë drejtësinë tonë dhe askush nuk mund të na ndalë.